Situata në sektorin e fasonerisë është përmirësuar, krahasuar me vitin e kaluar, ku i gjithë vendi u fut në karantinë dhe sektori i fasonit ishte ndër më të goditurit nga pandemia. Edhe pse gjendja financiare e këtyre bizneseve tashmë është drejt rikuperimit, ata po përballen me një problem madhor, që është mungesa e fuqisë punëtore. Për këtë arsye, po i drejtohen tregut të huaj. Nëse gjatë vitit të kaluar manufaktura kërkonte mbështetje financiare me grante e garanci sovrane, këtë vit ndihma që e kërkojnë nga shteti është që të lehtësojë procedurat për të marrë punëtor nga jashtë. Le të shpresojmë që dhe praktika e marrjes punojësve nga vende të cilat kanë fuqi punëtore por nuk kanë punë, janë të gatshme të na ofrojnë dhe të shpresojmë që të gjejmë një mundësi për të shtuar fuqi punëtore. Përfaqësuesi një biznesi fason në kryeqytet Elton Koçi thot për Report TV që mungesa e punonjësve po kthehet në një problem serioz, teksa shton se ky fenomen nuk lidhet me pagat, por me mungesën e interesit. Pagat tona dita ditës po rriten. Kjo reflekton që ne dita ditës na lypet që të rrisim dhe çmimet, dhe edhe pse kjo ndodh, është një proces gradual i rritjes i cili ndodh. Gjithmonë më shumë njerëzit që afrohen ose forca të reja punës mungojnë. Pra, t'ju them që edhe një punonjëse sanitare është tetë e vështirë për ta gjetur. Pjesa më e madhe preferojnë të rrinë dhe në shtëpi dhe mos vinë punojnë. Diku jetojnë me remitanca nga njerëz, nga familjarë që kanë jashtë. Nga ana tjetër, pozitiv është fakti që janë aktivizuar kontratat e punës të pezulluara gjatë vitit të kaluar dhe puna sipas Koçit po kap nivelet e 2019-s. Pothuajse po arrim gradualisht nivelet e 2019-s. Ka rifilluar puna normalitet me veshjet e punës, ku ne jemi të specializuar dhe veshje sportive gjithashtu. Kanë rifilluar po të njëjta kontrata me po të njëjtët klient, edhe pse jo, kanë ardhur dhe klientët tjerë. Pa tregon që një tendencë graduale rritje të punës. Në 6 muajt e parë të këtij viti, biznesi ka eksportuar 65 milionë euro më shumë se vitin e kaluar, tekstile dhe këpucë.